Star Event dhe Catering, kompani shqiptaro-kanadeze e organizimit festave komunitare dhe familjare, jufton ditën e djelë, më 8 mars, duke filluar prej orës 5 pas dite, në mbrëmjen festive me rastin e 7 dhe 8 marsit. Në çmimin prej $65, është përfshirë ushqimi traditës shqiptare, pijet alkoolike, si dhe muzik live nga grupi Tingut. Surprizat e këndshme ju presin. Për bileta telefononi Endrën dhe Sildën në njërin prej dy numrave të telefonit.